A ju mundojnë problemet me urinimin e shpesht? Zgjoheni natën 2-3 apo më shumë herë? Dhe ndonjëherë një rrjedhë fort të urinës duket sikur është më shumë një pikim i mërzitshëm apo i dhimbshëm? Edhe pse nuk doni ta pranoni, ju ndoshta ndiheni të dobët në ruajtjen e intimitetit në marrëdhënie. Keni probleme me potencën dhe qëndrueshmërinë në shtrat? Problemet me prostatën e zmadhuar dhe vështirësinë e urinimit tek burrat mund të paraqiten pas moshës 40 vjeçare. Ndërsa mbi 50% e popullatës mashkullore mbi moshën 60 vjeç në të gjithë botën vuajn nga prostata e zmadhuar. Përshëndetje. Urdo, kush jam? Çeke po çeke, çeke Beratit, yb Gjigji. Yb Gjigji, zafir, të dhja për të mirë, më dole qafir. Nese kjo është e pak shaka. Por, të them të drejten, kam vuajtur dhe vuaj, ka shumë na prostata sa nuk e menit do të me mëndë. Një shoku im, më rekomandoj prostatol kompleks. Përdor një, dy kapsule në ditë dhe brenda dy javësh kam dhjerë një përmësim të papar. Është një mrekulli e vërtet. Pra ndaj ju rekomandoj të gjithë shokve, miqve të mi, prostator kompleks dhe do djeni vete ka qërhat sa nuk e meni do të me mëndë. Dhe që është për kryesoria, me intimitet, me krevat, një fuqi e papar, një mrekulli, një mrekulli e vërtet. Oh, ku pas kam qërë, një fuqi. Pra ky është prostator kompleks, do djeni vete të kënaqur, të mrekulluar, mos harroni, provojni dhe do më kujtoni. Nga Çeke Beratit ju përshëndes nga zemra, shumë respekte, ciao. Kam vite që vuaj nga prostata dhe jo vetëm që ngrem shpesh gjatë natës, po kam dhimbje koke, gjumi nuk e bëj të qetë, ka jam mjaft i shqetësuar për këtë punë. Që kur përdora prostator kompleks, unë jo vetëm që nuk grihem më gjatë natës, po bëj një gjumë të qetë dhe nuk kam dhimbje koke. Nuk kam zgjim natën. Me prostatol kompleks e bëra zgjidhjen e urinimit. Tani e bëj gjumin rahat. Gjatë urinimit kam pasur shumë dhimbje. Fal prostatol kompleks ma ka bërë jetën më të lehtë dhe shumë efikas. Ja u rekomandoj gjithë njerëzve dhe miqve të mi. Është shumë efikas. Doktoresh, ne kuptojmë në fakt nga jo që dim dërim tani për prostatol kompleks, që është një kombinim i 7 ekstrakteve natyrore. Ndërkohë, ajo që ne duam të dim është se si na ndihmon prostatol kompleks dhe mbi të gjitha pse duhet marr nga meshkujt. Hulumtimet tregojnë se përdorimi i komponenteve të tillë si ekstrakti i sopalmetos, hithrës dhe fareve të kumbullit, si dhe të shegës dhe të likopenit të tjera, ndihmojnë në përmirësimin e rregullimit natyral të madhësisë dhe funksionit të prostatës. Kështu, një studim i bërë në përbërës të ngjashëm me një grup të përzgjedhur rastësisht të moshës 50 deri në 70 vjeç, gjatë një periudhe prej 30 ditësh, tregoi një ulje në frekuencën e urinimit të shpesh natën vonë me 76%, ndërkohë që fluksi i urinës u rrit me 71%. Kështu, disa studime kanë treguar se këta përbërës madje ndihmojnë në zvoglimin e madhësisë së prostatës me mbi 20%. Kështu që është e rëndësishme marrja e prostatol kompleks në mënyrë të sigurt dhe natyrale për të përmirësuar shëndetin dhe funksionin e prostatës, gjë që do t'ju mundësoj meshkujve një rrjedhje më të mirë të urinës, një zbrazje më të lehtë të fshikzës dhe në këtë mënyrë të reduktoj ndjeshëm nevojën për urinim të shpesht. Unë jam Muzafer Amici. Ka një kohë që ka probleme me prostatën. Edhe primit kryesore kanë qenë vështirësi gjatë urinimit, po ashtu edhe dhjetja gjithmonë presion poshtë në fshikë zërinare, sepse nuk zbrazej si duhet. Po ashtu kisha edhe dhimbje dhe dhjetja gjatë urinimit. Prej se përdor prostatol kompleks, jetë ime është më e lehtë, sepse fshikë zërinare zbrazet më lehtë, po ashtu edhe shkojmë rrallë në toalet. Kështu rekomandoj prostatol kompleks. Me të përdor prostatol kompleks, të shindihem shumë i urinoj, rrjeshëm, lirëshëm, edhe kam shpëtuar një herë mirë nga ky problem. Porositni tani 2 Prostatol Complex me çmimin e njërit për vetëm 3490 lek. Por kjo nuk është e gjitha. Nëse telefononi tani, ju do të përfitoni një Epimedium Complex dhe një spirulin falas. Po, mire dëgjuat, paketa prej 4 produktesh do të jetë e juaja për vetëm 3490 lek.